Pas punimeve që duken të lëna pezull në rrugën e Ignatia, ka filluar rehabilitimi i segmentit dëshmorët. Aktualisht po punohet në sheshin Pranvera. Rruga ekzistuese ka një gjatësi prej 15 metrash me trotuare rreth 5 metra. Sipas bashkisë Durrës, në këtë hapësirë do të ndërtohet një rrethrrotullim, i cili do të shërbejë për lehtësimin në qarkullimin e automjeteve me një diametër 16.7 metër dhe dy korsit, secila nga 3.5 metër. Zhvilluesi projekt që do të shërbejë për përmirësimin e infrastrukturës rrugore në dy segmentet është Fondi Shqiptar i Zhvillimit, i cili në lidhje me rikualifikimin e rrugës dëshmorët bën me dije se do të bëhet ridimensionimi i rrugës duke rritur gjerësinë e trotuareve dhe pjesën e gjelbëruar, ndërtimin dhe pjesën e gjelbëruar, ndriçimin dhe sinjalistikën, si dhe ndërtimin e kub. Parashikohet ndërtimi i dy rrethrrotullimeve, parkim për automjete dhe stacione autobusësh për linjat Plazh, Golem dhe Shkozet. Në tabelën informuese afati i përfundimit është muaj gusht 2020. Ndërkohë që duke parë ritmin e punimeve, është e vështirë të përcaktosh se kur do të dorëzohet i përfunduar ky projekt.